Kjo që po shihni është vetëm një pjesë e vogël që Instituti Albanologjik gjatë shekullit, gjatë gjysmë shekulli ka bërë. Kuptohet që puna e institutit ka qenë shumë e madhe, se libra që janë shkruar, ajo ishte shumë dimensionale, nga se instituti u shëndrua në një qerdhe të shkencës albanologjike, e cila rreth vete të bëjë shumë dashamir të gjuhës tonë, të cilët me kohë u bën shkencëtar me renome. Për të folur për këtë gjysëm shekull punë të këti institucioni kaq me rëndësi për gjuhën, për kulturën shqiptare, unë kam nderin dhe knasin që me mua në studio kam drejtorin e Institutit Albanologjik të Prishtinës, zotrin Hysen Matoshi. Zotrin Matoshi, faleminderit shumë që jeni sot me ne. Faleminderit për ftesën. Unë thash që keni gjysëm shekulli punë para vete. Është një detyrë jo e vogël që do t'ju japim sot, të na rikapitulani një 50 vjeçar, 50 vite pun të këti institucioni në kryet të të cilit juve gjendere. Në vërtet nuk është letë, marë për asyush faktin që në Institut në Albanologjik kanë punuar personalitetet shquara të dijes shqiptare, kanë punuar autoritetet të gjitha disiplinave albanologjike si gjuhtar, letrar, historian, folklorist, etnolog, ciltë me cilt identifikohet i vetëm punë e institutit, por në përgjithësi edhe një pjesë e konsiderushme e dijeve në fushën e studimeve shqiptare. Vërtet, gjatë këti gjysmë shekulli, është bërë një punë e lakmushme, këtë nuk është kjo vetëm një konstatimi imi, të më mirë e thonë shifrat, të më mirë e thonë faktet, gjatë një rishikimi që ne bëmë të kësaj pune, doli se jam botuar ma shumë se 610 vëllime me libra të thot në të cilat përfshihen revistat tona shkencore, monografit për mbledhjet e punime, për mbledhjet e materialeve albanologjike, dhe thot është një biblioteke tërë e veprave albanologjike me rëndësi, janë botuar 152 numra të revistës gjurmime albanologjike, janë botuar 75 numra të revistës gjuar shqipe, 27 numra folklorë, popullor shqiptar, kryesisht i trejvave shqiptarë të ishë Jugoslavis, sepse instituti në një periud caktuar kishte në fokus dhe mundësine kishte të vepronte vetëm në hapsiren shqiptare nën ishë Jugoslavi, jo në gjithë hapsiren, ma vonë pastaj në pas vitit 99 këtej një vargë botimesh ka ndalë me pretendimin që të përfshin edhe pjesë tjera shqiptare përkatsisht Shqiprinë, Republikën e Shqipërisë në këtë tërsi. Pra, vetëm ky fakt, dëshmanë se sa punë është bërë dhe sa kontribute janë dhënë. Natyrisht, nuk pretendojmë se gjithçka shkruar ka të njëjtë vlerë shkencore dhe gjithçka shkruar mund të mbijetoj kohës, por gjithsesi në këtë bibliotekë kaq të madhe, shpresoj, them se do gjindet literaturë që do të mbetet brezave tonë të arshëm që të të vazhdojnë të merën me studime shqiptare. Zotri Matoshi, duke u përgatitur për këtë bisedë, po shikoja shkrimet të ndryshme, po lexoja gjëra nga më të ndryshme dhe hasa në një shënim shumë interesant. Ku thuaj që ndërtesa në cilën është e vendosur sot instituti, ka qenë një ahur kuajsh në cilin është dashmë pas të punohet dhe të shëndrohet në një objekt që është sot diçka krejt tjetër. Që do të thotë që qysh nga themelimi, qysh nga koha kur është ndërtuar, ka një histori vërtet veçantë. Gjithë kampusi universitar, dhe toja, jo vetëm pjesa institutit ku është e vendosur. Po, kampusi ka një histori të tjilë, vërtet ndërtesa e vjetër e institutit albanologjik, ajo në cilën është punuar deri në vite 1977, ka pas destinime të ndryshme të këtila, edhe qëfar i thatë ju, por edhe destinime si objekt ushtarake, si objekt... Kryesisht ushtarake. Po, si një zonë, si një zonë ushtarake ishte duket në periudën e luftës dytë botërore, por në vite 1972, kjo pjesë këndohet instituti është ndarë institutit, si parcel, dhe pastaj në vite 1977, objekti është lëshuar në punë, prej atëherë, deri sot, me një shkëputje në vite 1994, kur në përmjet të dhunës, pushtetit sërë në zori jashtë punojnës të institutit, dhe aty vendosi disa departamentet të fakultetit të Universitetit Prishtinës, të thotë të atë universitetit që ishte nërmenagjimin e Serbisë,
punës të institutit u dëbuan nga aty deri në vitin 1998, vazhduan punën në një shtëpi dy katëshe në Bregdjellit, në ambjente të papërshtatshme dhe të ngushta, po që me gjitha të edhe në ato rrethana, instituti e vazhdoj veprimtarinë e vetë. Prandaj themi që ky jubile shënon përveç se rithemelimin edhe punën e pandërprerë. Edhe pse u morën me dhunë, edhe pse një pjesë e punonjësve të institutit u kështrajtuan rëndë, më dhe disa prej tyre edhe qëndruan një periudhë për shërim në spital, sepse ishte një brutalitet i papar, pushteti nuk arriti, pushteti Serbia së koshën nuk arriti që t'i zmbrapste studiuesit tanë nga synimi i tyre dhe nga përcaktimi i tyre jetësor që të merreshin me kulturën dhe me historinë shqiptare. Ju bëra këtë pyetje sepse doja që të ktheshim në hapat e parë të këti institucione. Përmendit që ka qenë fillimi më pas një pauzë, nëse mund të themi kështu, largimi nga objekti, kalimi në një shtëpi, më pas përsëri kthimi, kanë qenë etapa se cila më e rëndësishme se tjetra, cilat kanë lënë gjurmë, do të thoja, në këtë gjysmë shekulli, apo jo? Po, në fakt, ka dhe një farë parahistori këtë gjysmë shekulli, nga që fillimisht instituti që themeluar në vitin 1953, funksionoi një dy vjetë, kishte një numër të kufizuar të punënjësve, në mes në tyre ishte edhe i gjotari njërë, Selman Riza, pasaj Zekërja Regja, ishte si bashkëpunëtor i jashtëm edhe akademik i Driza Jeti, do thot, ndërkaq drejtori ishte Ilhamin Imani. Por, këto dy vjetë nuk rezultuan me krijimin e bërthamës të institutit. Ata bërnë përpjekjet e tyre të mëdha, do thosha, mbi njerëzore që ta vinin në funksion institutin, por pushteti i kohës nuk që e interesuar, pas një punë e dy vjeqare, pas taj instituti unë bëllë, të gjitha materialet në vitin 1955, në djetorët 55, unë bëllë, gjitha materialet që kishin grumbulluar për të filluar punën dhe vërmëtarin kërkimore shkencore këta studius në krye me drejtorën e tyre, u konfiskuan, ndërkaq, si themi, shkenstari kryesor, gjutari Selman Riza u dëbua në Shqipëri dhe instituti u harrua për një 12 vjetë deri në rënje në një politike shumë të për dëvrasht që zbatojnë dhe shqiptarve, ashtu që i Turankovicjane, deri në rënje në asoj politike më nuk u përmend që është e institutit. Në të 67-ën, pastaj, u rihap instituti, në kryet të entuziastve që filluan punën në institutin Albanë Rëgjik, gjithësësi ishte profesor tashme ndjerë, profesor Femi Agani, i cili për 3 vjetë kreu detyren e drejtorit, e pastaj ati ju bashkuan edhe gjithë plejada e profesorve të shquar të saj kohë, profesor Qosja, profesor Anton Qeta, profesor Mehmet Halimi, Zekeria Cana, dhe gjithë Hasan Kaleshi e gjithë me radhë që bën hapat e parë të suksesshëm të funksionimit të institutit albanologjik. Të flasim për këtë punë shumë vjeqare, mes të cilave përveç për kushtimit ka pasur edhe sakrifica, e di që nuk është e letë, e aq më pak kur ke për të përmendur një mëri njerëzish të cilët se cili në mënyrë të ndryshme ka dhënë kontributin e vetë. Por unë do doja t'i dalonim disa nga ata të cilët juve veç edhe na i përmendët, disa nga ata të cilët, do të thoja, kanë lënë vepra të cilat juve sot mund të i keni edhe si bazë studimi, të gjitha ta që duan të njojnë më mirë fushën albanologjisë, mund të i keni si një bazë, si një piknisje për studiuar diçka më shumë? Apo janë të njëjtit që na i përmendët? Janë të njëjtit për kohëdhe të tjerë, se cilin e fushën e vetë, në se cilin për e tyre disiplinave albanologjike, ne kemi personalitetet shuara, cilat e bëjnë krenar institut në albanologjik, por një kosisht edhe shkencën të urë shqiptare me arritjet e tyre. Ta zëmë, së mund të mendohet sot në Kosovë gjusia shqiptare pa kontributin e akademik i Driza Jetit. Së mund të mendohet studimet letrare pa kontributin e akademik Recep Qosit. Së mund të mendohen kontributet në fushën e mledhjes, botimit dhe studimit folklorit pa emrin e të madhët Anton Qeta. Së mund të mendohen studimet në historiografin shqiptare pa kontributin e Zekeria Canës, i cili është ndër historianet
e parë të merë fill, do të thosha dhe ndër historian që ka dhënë kontribut shumë të qëmuar në fushën e historiografisë shqiptare në Kosovë. Tek etnologjia, për shembull, kemi Drita Halimin, që po kështu është një studiuese e jashtëzakonshme, e cila ka dhënë një shtys zhvillimit të këtyre dijeve. Pastaj vinë brezat e tjerë, si Bajram Krasniqi, i cili po kështu fatkesia me malet i ishte që ishte jetë shkurtër, ndërkaq a i dha një kontribut të shmushëm edhe në plan e studime letrare, po dhe të kritikës letrare. Të mos flasim pastaj për kontributet e tjera jashtë dimensionit shkencor. Ne dim që pjesa më e madhe e levizjeve alternative për të krijuar një sistem të pavarur në raport me Stërbinë lindën pikërisht në Institutin Albanologjik. Kujtojmë faktin që alternativa politike, në kryet alternativës politike, u vu Ibrahim Rugova, një këshilltar shkencor Institutit Albanologjik, i cili themeloi lidhën demokratike me cilën ju kundërvu sistemet politik të kohës. Në anën tjetër, aty lindën idetë edhe për krijimin e Këshillit për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit, ku profesori Merjaka ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht çmueshëm. Dhe një varg institucionesh e asociacionesh tjera kanë lindur pikërisht lëvizja pajtimit gjaqeve me Anton Qetën, dhe një varg asociacionesh e institucionesh tjera kanë pasur për bartës kryesor ose për njerëz që e kanë mbështetur, i kanë mbështetur ato ide pikërisht punës të Institutit Albanologjik. Nëse mund të themi kështu, një dritare shumë e rëndësi, për cilës definitivisht ka hy një ajrë, një atmosferë që ishte e nevojshme pas gjithë këtyre periudha cilat juve na i përmendet me shumë sfida, me shumë sakrificë, ka qenë edhe koha kur Instituti Albanologjik veç ka filluar bashkëpunimin me ente të tjera të Shqipërisë, me institute të tjera të cilat gjenden në Shqipëri. Ka qenë një bashkëpunimi cili për vitet e tëra ka rezultuar të jetë vërtet i frytshëm dhe ka sjell një loj, nëse mund të themi kështu, një loj energjie të re në gjithë këtë punën e institutit. Një pjesë e madhe projekteve tona të realizuara janë fryt i bashkëpunimit me institucionet homologe në Republikën e Shqipërisë, veç mas me ish qendrën e studimeve albanologjike, tash Akademin Albanologjike të Tiranës, por për fatë mirë edhe me vetë Akademin e Shkencave të Republikës Shqipërisë, me universitetet atjeshme, po thuaj se nga Veriju, nga Shkodra, në Gjirokastër, por në viteve të fundit ne janë krijuar dhe institucionet partnere si Instituti për Trashëgimin Shpirtëror dhe Kulturor Shqiptarëve në Maqedoni, një institut albanologjik i themeluar para 10 vitesh, i cili po ashtu po bën një punë të dobishme. Por edhe institucionet të tjera si Universiteti i Tetovës, me një fjalë, ne kryesisht bashkëpunojmë me institucionet cilat kanë fokus albanologjin, por dhe me albanolog të huaj, me albanolog që vinë nga radhët e kombeve të tjera, po që kanë si interesim të tyre parësor shqiptarët, historinë dhe kulturën e tyre. Dhe këtu duhet mbesë, zotëri Matoshi, tek dritare, nëse mund të themi, kështu që Instituti Albanologjik i Kosovës u ka hapur të gjitha tyre që duan të njohen albanologjin shqiptare, që duan të njohen studimet shqiptare. Këtë gjë juve e keni bërë për vitet të tëra, me një pauz të shkurtër për një kohë, me seminarin e albanologjis. Ne në fakt kemi qenë pjesë e aktiviteteve që organizon seminarin, nga që seminari organizohet nga Universiteti i Prishtinës, Fakulteti i Filologjisë. Por juve keni pozitën që të qenë? Gjithmon kemi pas një pjesë marrë të knaqme atje, por nga vitit 2010 e këtej, ne organizojmë edhe një aktivitet tjetër, si java albanologjisë, në cilin organizohen 5 sesionet të ndryshme për 5 disiplinat albanologjike dhe ku kemi një numër të pjesëmarrësve nga 100-150 albanologësh nga Kosova, nga rajoni, po edhe nga bota. Dhe vërtet, botimi këtyre materialeve dhe publikimi tyre i rezumeve në kuadrë të
revistës Gjurmime Albanologjike në gjuhë huaja, janë një farë dritarje në botë, ndonë se ne para dy vitesh kemi rifiluar të botojmë në gjuhë huaj revistën Gjurmime Albanologjike, kemi botuar një numër, po për fatë kesh në sarritim që këtë vit që po e përmbyllim, ta përsërisim, do të ta botojmë numërin vijus, numërin e dytë, nuk arritim ta përsërisim atë sukses, por nuk kemi hequr dorë dhe shpresojmë që së shpejti të kemi edhe botime në anglisht veçmas. Si vjetë kemi botuar në anglisht materialet e një konference për baladën, që është bashkorganizuar nga Instituti Albanologjik dhe Komisioni i Baladës, Komisioni Ndërkombëtar i Baladës, një aktivitet i zhvilluar në gjuhën angleze, dhe edhe materialet pashtu janë botuar në një gjuhë të tilë. Kështu që po bëjmë përpjekje që të hapemi në raport me botën, që studiuesit të cilët nuk e njohin Shqipen, të kenë një bazë të dhënash dhe të kenë mundësi që publikimet e shkencëtarëve tonë të marrin një format të përshtatshëm, e kjo do të ishte formati i gjuhës angleze tash për tash, si kundër edhe në gjitha sfera tjera tjetër. E përmendët edhe ju faktin që kjo javë e albanologjisë, në cilën unë për vete kam qenë dëshmitar i shkrimeve nga më të ndryshme, studimeve nga më të ndryshme që i bëhet gjuhës shqipe, që i bëhet albanologjisë tonë, ka pasur shkrime nga më të ndryshme. Dua të di, edhe këtë vetë presim të ngjarje një ngjarje tillë pa tjetër, por që të doja të dim nëse nga viti në vit, është rritur interesimi i studiuesve të huaj që t'jenë pjesë e kësa ngjarje, sepse mua më duke që vazhdimisht ka interesim edhe nga brezat e rinë, jo vetëm nga ata të cilët e kanë studiuar për vitet të tëra këtë fushë. Sigurisht që interesimi është në rritje, shqiptarët dita ditës po bëhen një kombë interesant për studiuesit e botës, sidomos ata që vinë ta studiojnë Ballkanin dhe shohin që ka një kombë me veçantit këtila gjusore dhe etnike, do thot me një, themi, struktur të veçant kulturore, ata po interesohen pastaj edhe për shqiptarët. Një numër i këtyre albanologëve marët kanë studiuar slavistikën, por e kanë barë se s'mund bëhen studiuës mirëfillë Balkanit, pa një orë edhe historinë dhe kulturën e shqiptarëve. Natyrisht që ka një interesim në rritje të këtyre studiuësve, ndonë se ne, saj për këtë javës, përpiqemi që të ftojmë studiuës të afirmuar, ndërka që te seminari ata mund vinë edhe të mësojnë nga pak edhe gjuhën edhe të hedhë në të hapat e parë në drejtim të njohjes shqiptarëve të kulturës, të traditës, të historisë tyre. Gjithsesi, për them që interesimi i studiuesve të huaj nëjëherë varet shumë edhe nga temat që ne përzgjedhim, por shemë kur kemi diçka që ka të bëjmë me raportet e shqiptarëve me të tjerët, aty kemi ma shumë të interesuar. Presim që gjithashtu dhe si vjetë, kur them si vjetë, po mendoj vitin 2018, në plan e punës ne për javën albanologjisë, jemi përcaktuar që të organizojmë një konferencë të madhe shkencore, kushtuar 550 vjetorit vdekjes Skënderbeut, do thot do tjetë një vetë me fokus të kjo figurë rëndësishme e kombit tonë, prandaj presim që të ketë studiues nga radhët e popujve tjerë, ata të shfaqin rezultatet e tyre dhe kështu dijet tona të pasurohen në këtë drejtim. Zotri Matoshi, ne po shëtisim në kohë nëse mund të themi kështu në përmjet kësaj bisede, dhe në qo se pajtoni, duat të këtë jemë tek planet që keni për këtë vit, për hapat e mutim që kjo institucion, përveç javës albanologjisë të cilën e përmendet, ka dhe shumë projekte të tjera të cilat juve, po besoj që do t'i realizoni, pretendoni t'i realizoni në vitin 2018, të cilët po besojmë që do të ndikonin edhe më shumë që emri i këti institucionit vazhdoj të rritët dhe të ketë ndikime edhe më të madhë. Po, në një vargë punës që kemi të njësura, një vargë projekte që kemi të hapura, gjithsesi do tjetë një vetë për Skënderbeun, do tjetë një vetë që nuk do të shënohet vetëm me javën e albanologjisë, po në base do të ribotojmë edhe disa veprat studiusve tonë që janë marrë me figurën e Skënderbeut, veç mas ato të profesorin Merjakës, i cili ka trajtuar
figurën e Skënderbeut në letërsinë franke dhe në historiografinë evropiane, të Flamur Hadrit, të Fadil Greqevcit, e studiusve tjerë, të ribotojmë edhe njëherë materialet motit botuara të simpozjumit të organizuar në vitin 1968, që njëherit ka qenë edhe aktiviteti i parë institutit për Skënderbeun. Ato materiale sot fështirë se gjendën. Fështirë në ugjit. Po, gjithsesi, një jubile tjetër është edhe, të themi, 120 vjetori i lidhjes shqiptarët Prizrenit dhe 120 vjetori i dëbimit masiv të shqiptarëve nga Trevat, nga Sanxhaku i Nishit, nga Toplica, nga Jablanica dhe viset shqiptare. Këto janë gjare historike që koincidojnë me vitin e ardhshëm, po gjithsesi do të vazhdoj dalja e numrave të gjurmimeve, tri serit, dalja e revistës Gjuha Shqipe, dhe nëse do të kemi mundësi të rikthehemi të vijimi i botimit në version anglisht të gjurmime Albanë Greqike. Zotrim Atoshim, po të falendroj shumë që në mesin e ka shumë aktiviteteve, angazhimeve që keni pasur në ditën e sotme, keni gjetur kohë edhe për emisionin tonë, po ju dëshirojmë shumë suksese në vitin që po vjen, në vitin 2018. Faleminderit, dua të falendroj televizionin tuaj për korrektësinë, për përcjellën e pjesës më të madhe të aktiviteteve tona dhe gjithashtu t'ju uroj një vit mbar vitin 2018. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi t'ju kemi sot. Mirëmish, neve falem për Institutin Albanologjik të Prishtinës për 50 vjet punë të këtij institucioni kaq të rëndësishëm. Por tani është koha të ndjekim edhe mendime të tjera, deklarata të tjera të cilat u dhanë në këtë jubile të Institutit Albanologjik të Prishtinës. Është Vjosa Duraku Morina ajo e cila do të na sjellë detajet e kësaj ngjarje që sot ka ndodhur në institut. Ishte viti 1953 kur u themelua Instituti Albanologjik në Prishtinë. Ky institucion, i cili u mbyll pas 2 vite pune nga sistemi asaj kohe, u rihap në vitin 1967. Ky institucion ka dhënë shumë kontribut në veprimtarinë botuese dhe kërkimore. Gjithsej janë botuar 610 vëllime albanologjike në gju, letërsi, folklor dhe etnologji. Mbi 200 aktivitete të rëndësishme kërkimore, punë kjo që e ngri lart këtë institucion, tha drejtori i Institutit Albanologjik, Hysen Matoshi. Me 1990, para 50 vjetësh, pra me 1967, rinisi punën Instituti Albanologjik. Sot gjusë më shekulli me vonë, jemi mbledhur që të shënojmë një jubilet veçantë, të theksojmë disa nga shenjat kryesore, identifikuese të arritjeve në rrugtimin e këti institucioni kërkimor shkencor, të cilat janë gjithnjët ndërlidhura me kontekste specifike, shoqërore, shtetërore, kombëtare. Gjatë gjithë kësaj periude, institutje përjetoj fatin e kombit, kulturën dhe të kaluar në cilit e kanë fokus të dhimor. Ndryshimet në statusin e shqiptarve të mbetur në nërobrinë Jugoslave u reflektuan edhe në stadën e zhvillimit institutit albanologjik dhe në intensitetin e aktiviteteve të ti. Mirë po, duhet thënë se si institucion që mbledhë të rrëdhë vetës potencialet shuara intelektualet për masës komtare në periudat caktuara, jo njëherë u bë pjesë dhe faktor në këto ndryshime. Akademik Recep Qosja bërë një krasim nga përvjetore të tjera, kur këto institucione e ndërëunin kryeministri, ministrat e ministrive përkatëse e të gjitha ta që kontribuan për këto institucion nga mbarë bota shqiptare. Mesot këtu në këtë 50 vjetor, në këtë gjysë me shekullit institutit së përshojnë, as një përfaqësues, as të themeluesit institutit, as të finansuesit institutit. Mos do të thotë kjo, se institucionet shtetërore të Kosovës munden pa institut. Unë thëmë jo, s'munden. Munden pa ta, se ata kanë mandatet përkoshme. Pas 4, pas 8, pas 12 vjetë dhe vinë të tjerë. Por instituti, ata që punojnë institut, studiusit shkencor, kryusit e arteve, kanë mandat për jetëshme. Përfaqësuesi i shoqatave të dalë nga lufta Xhavit Jashari për Institutin Albanologjik ndau një mirënjohje duke thënë se ky vend për UÇK-n ka qenë një stret dhe është vend i shenjtë. Në periudhën e vitit 1998-1999 ishte bazë luftës e ushtrisë shëndetore të Kosovës, depo e bornave dhe stre e sigurt për pjestaret e luftës. Nisur nga ky fakt, shoqata e familjeve të dëshmorëve të luftës e UÇK-s,
së ushtrisë shlirimtare të Kosovës, Shoqata e Invalidve të Ushtrisë Shlirimtare të Kosovës dhe Organizata Veteranve të Luftës së Ushtrisë Shlirimtare të Kosovës, duke çmuar kontributin gjysmë shekullor të Institutit Albanologjik, si në rrafshin e projekte për të vërtetën shkencore, ashtu edhe në atë të për realizimin e aspiratave kombëtare, i japim mirënjohje. Instituti Albanologjik është instituti i pavarur publiko-kërkimoro-shkencor, veprimtarinë e tij e zhvilloi duke hulumtuar problemet albanologjike në terren dhe arkiva, duke i studiuar dhe duke i botuar rezultatet e arriturave shkencore. Organizon sesione, simpoziume, konferenca e tryeza ku trajtohen çështjet e ndryshme në fushat e shkencave albanologjike.